Ish kryeministri Sali Berisha pas turit në jug u shpreh se mafia qeveritare e ka shtrënguar dorën në jugun e vendit, teksa shtoi se kjo zonë po shkretohej me shpejtësi. I them këtu Edi Rams, ymer baze le të të lëpihet ty nga mëngjesi gjerndar të të thur lavë dhe vjersha poezit që të doj, po ujën e Meshgoranit nuk do ta marr kurrë, se më thanë që kanë filluar të shpërndajnë dhe rishfete. Berisha në një dalje për media tha se sekretare e Kumbarës për vitesh, bronte si avokate paditësit e shtetit dhe me pas këto të ardhura, i ndante me ministrën Ramën dhe Agaçin. Kjo deputete i del emri në shumë afera, jo vetëm në ministri me tendrat të cilat përbëjnë se cili vepra trana penale për vjedhjet, po mos harroni se Elira Kokona, sekretare e përgjithshme e saj për vite tëra, mbronte si avokate paditësit e shtetit dhe ndante parat në atë kohë me Mirela Sherrin dhe pastaj me Edi Ramën dhe Angjëll Agaçin.